Laert Vasili lë shtëpinë e Big Brother menjëherë. Një lajm i papritur dhe tepër i trishtueshëm ka mbërritur orët e fundit nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Laert Vasili, një nga banorët më të dashur dhe më të komentuar të këtij edicioni të Big Brother VIP, është detyruar të largohet menjëherë nga programi për shkak të një tragjedie personale që e ka prekur thellësisht. Bëhet me dije se shoku i ngushtë i fëmijërisë së Laertit ka ndërruar jetë fatkeqësisht në një aksident automobilistik që ka ndodhur në aksin Tiranë-Durrës. Lajmi i hidhur i është komunikuar Laertit nga produksioni në një moment të veçantë, duke respektuar dhimbjen dhe privatësinë e tij në këto momente tepër të vështira. Pamjet e largimit të tij nga shtëpia ishin tepër emocionuese, ndërsa banorët e tjerë u tronditën kur morën vesh arsyen e largimit të tij të papritur. Megjithëse detajet e sakta të aksidentit nuk janë bërë publike, mediat raportojnë se ngjarja ka ndodhur orët e para të mëngjesit, kur shoku i ngushtë i Laertit po udhëtonte në drejtim të Durrësit. Sipas burimeve të para, duket se aksidenti ka qenë tejet i rëndë dhe viktima ka ndërruar jetë në vendngjarje. Ndërkohë produksioni Big Brother ka njoftuar se duke marrë parasysh rrethanat tragjike të largimit të Laertit, mund të ketë një mundësi për rikthimin e tij në program përmes një votimi nga ana e publikut, nëse ai do të jetë i gatshëm të kthehet pas përballjes me këtë humbje të madhe. Fansat e Laertit kanë mbushur rrjetet sociale me mesazhe mbështetje dhe ngushëllimi, duke treguar se sa shumë e kanë vlerësuar atë si banor dhe si person gjatë qëndrimit të tij në shtëpinë e Big Brother. Ky reagim masiv i publikut tregon edhe një herë popullaritetin dhe ndikimin që Laert Vasili ka pasur gjatë rrugëtimit të tij në program. I shprehim ngushëllimet më të sinqerta familjes së të ndjerit dhe Laert Vasilit në këto momente tepër të vështira që po kalon. Po ju, çfarë mendimi keni për këtë situatë? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të na bëni like dhe subscribe.